Në platformën time zgjellore për zgjedhjet e trenantorit do të përkujdesem që të bëhet ndërtimi një shtëpie të plagjve dhe një qerdhe për qëndrimin ditor dhe socializim të fëmijeve të familjeve të varfra, tha kandidati koalicionit AK-LDD për kryetar të Prizrenit, zotri Lulzim Kabashi, në takimin e tij me udhëheqës të organizatës komunale për pensionist dhe invalid të punës. Musa Jorganxhiu, kryetari kësaj organizate, njoftoi Kabashin me aktivitetet e ndryshme të pensionistëve dhe invalidëve të punës, me çras kërkoi nga Kabashi që të ngritet zëri dhe miratimin e ligjit dhe kategorizimin e pensionistëve. Kandidati për kryetar të Prizrenit i koalicionit AK-LDD Lulzim Kabashi u premtoi pensionistëve se nesër si kryetari komunës së Prizrenit do të ketë derën e hapur dhe do të ketë takime të shpeshta me pensionistët ku do të tregoj kujdes të veçantë për këtë kategori. Kabashi tha se problemet me të cilat ballafaqohen qytetarët e Prizrenit, si dhe kategoria e pensionistëve prizrenas, janë probleme të zgjithshme, por duhet vullnet dhe dëshirë që të kryen këto probleme, vullnet ky i cili ka munguar nga qeverisjet e deritanishme. Unë se përket kategorisë së pensionistëve, po dhe shumë kategorive tjera që tash janë atë kategorinë e të ndihshme për shkak se nuk ju ka dhënë tretmoni që duhet t'i ketë një pensionist apo një person me aftë kufizuar apo pa më për asysh një kategori e dollur prej luftës. Unë si kryetari i komunës njësër do të kemë kujdes të veçantë dhe gjitho punë punë ka me pas mundësi me lujtë rolin, të ndikimin të jemë tjenë sigur që ka me bo. Përveç kësaj, unë nuk do të jemë një kryetari cili do të rinë zyre gjithë ditë në lume, po do të jemë një kryetari jo tetor, po një kryetar 24 orë, do të thotë 24 orë do të jem në shërbim të qytetarëve të Prizrenit. Në këtë rast, kur tash nuk të mbyllur në zyrë, edhe kur do të jem në zyrë, nuk do të jetë zyra ime e mbyllur edhe mos më pas një jashtë shanse, mos më pas mundësinë të taku. Nëse s'muj më të ndihmu, bile s'pagu ka më të ndëgju për problemet që e ke. Edhe kena mbi kajt, hallët, apo dertet të zbashku. Dhe me këshur rrugën, qysh mund më zgjidhë ato probleme. Unë e di që shumica e probleme me cilat prokopohen sot qytetarët e Prizrenit, edhe këtu edhe kategoria pensionistëve, janë probleme të zgjithshme, vetëm që duhet me pas një vullnet apo një dëshirë për mi prytë probleme. Deri tash, realisht, nuk ka pas një vullnet tillë. Kandidati për kryetar të komunës i koalicionit AK-LDD Lulzim Kabashi gjatë ditës e ka vizituar dhe organizatën e personave me distrofi muskulare, me të cilat ka bashk biseduar për problemet e këtyre personave, duke u garantuar punë të përkushtuar për zgjedhjen e problemeve të tyre. Ne po, dy mandate, i patëm dy aktorë kryesorë tash, në fund dy partive të ndaja, janë aktorë cilët ne kemi parë politikë. Jemi e po tamam se sa janë gjenë me bunë këta për shuqni, qëfar ndryshimi ka bunë Prizrenit, qëfar zhvillimi dhe në Prizrenit, qëfar qasje patën dhe Prizrenit dhe Prizrenësve, si në nivel lokal, ashtu në nivel qëndror. Më së flasë për qështin e shërqatës juin, e cila është një shërqatë humane, një shërqatë që ka nevoja vazhdimisht, janë nevoja specifike, dhe realisht ato që ka mund një bunë kryetori komunës, me një vendim shumë thjesht, ose vesh me kontrolua është bërë që shtu, si ka bërë. E kjo problemi është më sporen që në qëto bjetë. Une, nesër sekretarit komunës, une se përket edhe aspektit në ndërtim të arisë kom punu që një 10 vite në ndërtim, edhe kemi posën se përket këtyne problemeve qëto në të objekt që kemi ndërtu, para prakisht në kemi regulu këto si pas standarde. Dhe atëherë kërë kemi bërë nashë përshërë të kujtë ju ka ndohë që ka thonë që ka këtë dohë është ose pëse pi parë. Unë e di se që ka janë kërkesat, unë e di që ka janë nevoja teknike edhe parametrat teknikë. Si kryetarë për mundës më kam ka shumë i vëmendshëm se e përket që është e urbanistike, e kur thamë që është e urbanistike, po logariti se edhe kjo vëhinë kohëtër është aspekti veçantë i planit detalë urbanistike. Gjdo objekt, gjdo rrugë, gjdo trotuar, gjdo ndërtes, gjdo rrugic duhet me posë parasysh që duhet me konë letësisht e kalushme për personat me nevojët e qanta. Une, këtë që është edhe da kem shumë parasysh, se unë veç e kam parasysh, po edhe nevojët tjera në cilat bazafaqohet që shota juje dhe në gjashme, une do të kemi gatë shumë
për me kontribu aty ku kam mundësi me kontribu si kryetare e komunës, edhe aty ku është kompetenca kryetare e komunës. Po dhe kurse është kompetenca kryetare e komunës, unë si njeri kam angazhu që qytetari i thjeshtë që me ndihmu sa të mujnë në këtë kategori. Dega AK-s, Eleonore të mbrëmjes, ka vazhduar takime me antarët, simpatizantët dhe qytetarët e komunës së Prizrenit.